Me thënë të drejtën, se unë nuk e kam thënë. Unë kam qenë në kërkim në shteti, vlla, dhe rria në shtëpi, nuk dilja. Tani që i kam mbyllur problemet me shtetin, i janë mbyllur gjërat dhe unë vi për Shqipëri për ca ditë. E po të duan, le ta provojnë. Po këta e dinin që unë s'dilja dot në Islanda dhe prandaj i jepnin gojë si pjesë. Ah! E kupton, tani kanë rënë qetësi këta, nuk përmesin me profesori, profesori. E ti qa ndodhi sot mua? Po. Më vjen një Tema Alia, Tema Alia, e njëjtë, jo, unë se jo fare. Vjen aty në live, po se di, është nga Fieri, po. Kush është kjo? Tema Alia, ndron emrin e. Tha mua: "Pse ke sharë doktorin ti?" tha. Qa thu ti, thash unë me? Doktorin. Qa thu ti me? Kam bërë meme. Qa meme leshi? Thu ti, thash unë me, ti shikon qa bëjnë njerëzit meme, shpikin zërin, e kupton, e profesor. Po ti e një doktorin apo jo? Se njoh doktorin, e njoh në live që është doktori. Dëgjo tash, Lungo. E njoh aty, po se njoh nga afër. Nga afër se njoh. Më kupton? E marr vesh. Po hoqën e Tani, një hoqën. erdhi njëri dje këtu. Po prit që ta shpjegoj, o profesor, ta shpjegoj. Po. Më erdhi njëri dje dhe tha: "Ore, ka ndodhur aksident doktori", tha. Po? I thash unë, i gara mashtrusi, thash, se një doktori, për që ta ndiqe që mos gënjej, e kupton? Po. E, tani këta Nuk kanë e thirrë e meme mos la. gjoja unë e shava, lasi kës, budallaqke e mutit, se lek kokrën e namit, ignorante e mutit. Po kush të erdhi ty, e vlla, si Edhe- është emrin? Top G, qa është ajo? Top G, di gjë unë qa është ajo, vlla. Keco, Lungo. Prit se ço i kemi shok e shoqe për të pasur. Po ku ti gjë unë, qa tho? Po profesor, ti s'po më kupton mua. Ore, gjoj sekond. Gjërat sqarohen me qetësi, Lungo, se ti je i zgjuar. Po ajo tha kështu, tha: "Pse", tha, "s'ke turp ti", tha, qa thu ti, tha shumë? Po i ka shok ajo. O Lungo, e ka shok ajo dhe me të drejtë ka menduar se mos e ke thënë. Ti duhet t'ja mirë. sqarosh që ti thosh: "Ore, dale, ore vlla, se nuk kam thënë gjë, o shok." Po ti se kupton tani, profesor. Po unë i thash që se kam thënë. Po jo, është bërë meme, shiko meme. Prapu, tani ku budallai s'kupton, e profesor, si t'ja mbush mendjen unë? Ti ja kthen do të mendjen një njeriu trash që thotë është kështu, është muri. Muri është i zi, është i zi, ai është i bardhë. Ti i thua, ja ndron do të mendjen gomarit? Ore Lungo, mendjen gomarit nuk ja ndërron dot. Ama janë disa gjëra që sqarohen me qetësi, e kupton? O profesor, tani ti s'po më kupton prap. Kur ti më vjen mua në live, unë jam me 400 veta. Dhe thua, po jo, ka meme, kur unë them, ore, se kam thënë, dhe ti ngul kem, qa të bëj unë ty tani? Duhet të ruash qetësinë e para. E marrë vesh. Tani, o Lungo, ti a e ruajte qetësinë që parë kur Po ai të tani, shau? A e ruajte E ruajta. qetësinë që parë? Bravo. Tani, edhe kur të vjen dikush të akuzon, prap duhet të ruash qetësinë, se po e humbe qetësinë, i bie që diçka nuk shkon. Po profesor, problemi është se ajo po ngul të kem, edhe thoshte jo, e ke thënë. E ku, edhe mua më erdhi inat se unë kisha 800 veta këtu që thoshin sa është thënë. Se janë 800 veta në live. A do ta fusim atë ta sqarojmë? Fute ta sqarojmë. Ashtu, po, me qetësi, ruaj qetësinë. Lungo, unë doktorin, gjoj sekond, që ta dish, unë doktorin e kam shok. Që ta dish, Thash kemi ja ashtu, kemi pasur një mosmarrëveshje tonën, po prap njëri tjetri nuk e hedhi poshtë pra si njeri në këta TikToku dhe unë se hedh poshtë. O Në rregull, profesor, tani. ti do ta sqarosh muhabetin. Hapur fare, Fute re. të sqaroj unë muhabetin. Okej. Po do Ja ta flas unë i mbyllim. pari. Në rregull, e Lungo, me i pari. qetësi. Vetëm. Vetëm me qetësi. Çuna, i thoni pak, apo që nga, le se që nga shumë. O profesor. Tani, o, Përshëndetje të gjithë. Të flas unë i pari O profesor, po për çfarë më fute mua ti tani me lungon, se lungu aq parë më nxori edhe më nxori çik si keq mua. Atëherë unë i thash që Top Gjin e kemi shoqe, edhe ja sqarova dhe punën e doktorit që Po, i kam si kam unë relatat momentale me të. Nuk e hedh poshtë, nuk më hedh poshtë për muhabet e TikToku këtu. Edhe jemi shok dhe i thash që ka qenë pjesë shoqëri jona, i thash që ti ke folur. Edhe Top Gjia i thash është shoqja jonë, kështu që ke bërë gabim, thash Tani që se shprehu keq. profesor. Tani po të flasi Lungo i pari apo do Ta flasësh jap ti? versionin tim unë. Hajde Lungo Po se je më profesor, entuziast. po unë Jepe, të po. flas një herë. Po unë të flas një herë, profesor, dhe nuk flas dy herë. unë. Okej, hajde. Unë të them atë, hajde. Atëre, më vjen njëri dje te live dhe thot është vrarë doktori me aksident makinë. Në rregull? Po. Tani, po para se të vinte ky, po shikoja me telefonin tjetër që doktori më kishte bërë like te video, kishte 2 minuta. Kishte bërë mua like te videot e mia. Dakor? Po. Edhe une e pash që ishte mashtrim dhe i thash tia. Ure kush doktor nuk e njoh që i ka ndej, mos bëj triga, e kupton? Tani, Po. Ky tha qenke best friend Apo thuaj thash Kush doktor Mos pifni gjera këtu Tani dhe i nxora atë që kish bërë like aty Tani na pas ka dal meme Që unë kam thënë më plasi ke mua për doktori që unë se përdor këtë fjalë, se kam përdor një herë kur në live-et e mia. Unë kam një vit që bëj live e TikTok, unë kur se kam përdor fjalën ke. E ke t'ju ti profesor një herë them unë ka. Plasi, ke Jo, t'ju një jo. herë mua? Jo, jo. Po e Nuk, qete një video, që unë them më plasi ke, unë do ta mbyll TikTokun tani. Tani, vajza tha kam bërë meme se pranon. Dhe unë i thash, ti s'marr ke vesh nga TikToku se këtu bëhen dhe modifikime. I bie që s'pas ke horizont për TikTok. Ose vjen mua kundra të të sulmosh, dy janë gjëra. Fol ti tani, profesor. Tani, në radhë të parë, unë ty nuk të ofendova, po të thash dije ti ke bërë një gabim. Ti më the mua që ju jeni të gjithë xheloza, jeni mutër. Për qa duhet i mi thosh mua këto fjalë? Po ti thua ke bërë gabim. Ore, unë të thash ke bërë një gabim. A të shava, unë u futa në live me ty, unë duke të të sharë. Po O vlla, a u futa në live unë me ty duke të të sharë? Për qa duhet të më ofendosh? Në radhë të parë unë jam femër, e dyta unë kam unë kam kriteret e mia. Profesor, u futëm për doktorin e, do flasi për doktorin. Jo, jo, profesor, ore Lungo, gjë një sekondë, jo, unë nuk dua të bëj live për doktorin, se ashtu i kam relatat me te. Tani Jo, ideja është këtu. Vajza mua më bëri fajtor. Më bëri fajtor mua. Më Përshëndetje, bëri fajtor. Përshëndetje Fiori. si jeni? Si je? O, Lungo, profesor, profesor. një sekond të Fiori edhe të hapim lojën, po prit një sekond. Lungo, a mua më ofendoi duke thënë dy gjëra dhe unë ti dhe unë i thash Lungos që unë as po të ofendoj, as po të bëj ndonjë gjë tjetër, i thash. Nuk e kuptoj pse po e bën këtë gjë. Po ti Tani nuk po e kuptoj pse më fute mua o profesor. Po Qa ndodhi? Tani, Ti po më akuzon mua. një sekond, o Lungo, një sekond. Lungo, si që ka atë pjesën që me mua bën muhabet edhe shprehet edhe tha, mua më tha më ka ndodhur kjo situatë. Tani kur përmendi doktorin dhe kur përmendi relatën, se unë me doktorin relatën tani e kam Unë Po tonë qa- se kemi. Po çfarë xheloze jam unë? Dhe, Për qa jam tha, ishte edhe një xheloze? vajzë, tha, se që po të ngatëronte emrin, pastaj tha është Top Gjia. I thash unë dale, se thash nuk më bëhet mirë o vllai që të bëhet ky lloj muhabeti. Më mirë thash të vi Top Gjia edhe sqaroj, e kupton, se nuk dua fare unë të ndërhyj në këtë lloj. Kaq. Tani ky thotë s'kam thënë gjë. Profesor, Me ty tani të bëj Vaj, një thash, pyetje kështu, ty. Po ato që ta ta presun videon, edhe ta nxjerr aty në faqe. Se ti thua E po nxjerr, e tani, nxjerr. se unë nuk të ofendova o vlla. Për qa thot kjo vlla? O profesor, aman ta keqe, Allah ta lutja. Nëse këto, këto janë keq kuptime se Lungua nuk besoj që ashtu, janë thjesht keq kuptime. Për mendimin Ore, tim, Nuk më aman, ofendon aman. mua. do ofendoj Ore, ty. më lini rahata profesor, Nuk më ofendon me këto mua. muhabete, Allah. Save doktori, save këte, save atë, ma nxini O jetën, Allah. shoku, unë nuk të thash gjë ty, ti më the mua, ju jeni xhelozat. Për qa ma thua mua këtë gjë, për qa duhet jem unë xheloze për ty, o E vlla? kemi për tre, gifti parë për tre, guys. Është i Come bukur. on. Është i Go, go, famshëm. go, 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 go. Po për Ja çfarë lidhim duhet jem ziva. xheloze mirë, për famën femra. e këtij tore? Por e Po, si pas atij moj. Po profesor, femra fut djallin në shishe, re, do pas kujdes nga femra. Ore, Femra. çfarë ma thua për mua, re, se s'më njeh fare mua ti, ore. Po flas për ty, Jesti. unë, po flas për ty. Po flas për ty. U kam unë me ty. Po flet në përgjithësi di Po Lungua. flas për ty. Jeni U tham përgjithësi. O, Eri. Femra fut djallin në shishe, o shoku. E drejt. Tani, Lena nuk e tha për ty, po e tha ndërkohë që po bën atë muhabetin me ty. Çfarë janë këto muhabete kot tani? Po atë po O, them pse pra, i nuk e tha me propri mua, po e po e thot muhabetin që po bën me mua. se ik baba, çuna ka ardhë se ik baba te luma. Ka ardhë se iku dhe mos na rruni, s'ma rruhet Ja, pas ka që njeri. pati ai, mjaftoi 1000 pikë harron çdo gjë lungua. Ju më- Tani jo, jo, futemi të gjithë na pak në lojë, forca. Kush më shan mua, do shahet, unë s'kam që përshëndes doktorin, hoxhën, të tërë, më kanë respektuar dhe na lini rahat, ti per rrugë shkosh duku ti par pon muti, shtuku mi par par pona muti, vini këtu më shani mua me adresa 30, unë aj sa Po keti mirë, adresa se ecim pak gjithë bashkë, ecim gjithë bashkë, ecim gjithë bashkë. O anonim. Duku mi marr par pona muti zorra, me niveli 30, o profesor, niveli 30, lek janë harxuar, sa lek? Sa lek janë niveli Fute 30? 10.000 euro. Ha? 10.000. 10.000 kam lënë për një orë kazino. Shkoni morë zorra, Oh. oh. muti me këto adresa me 30, plerat e mutit. Vini O këtu njerëz, bëni ecim trima gjithë bashkë, ecim gjithë bashkë. Dhe më shau njeri këtu Një profesor sekondë, me po, pra. nivel 30. Unë 10.000 euro i kam lënë për një orë. O, bar puna, se po më shajnë, o profesor, po më sulmojnë, valla. Edhe kështu Jenu muhabeti. kokës. Ta kanë ruajtur, se ik baba, falem te. Ore, ja lidhni zhivën këtij të lungo se po na acaron nervat. Ta keti me Fjorin, shau njeri ty. Jo, po i flas lojës unë, ti qa ke? S'kam gjë me ty. unë. E pra, lazim. Come Po, on, hajde, small tani boy, qa hajde. keni? Jemi Hajde, 500 hajde, veta. lunga Po fali Rumi, po të hëngër tyre që i le të gjitha ti edhe s'ke për tani ti të hëngër të... Jemi më të mirë, to çuna. Si po ma acaron nervat edhe ti. të fortë, Të tërë bashkë, o profesor. Të tërë. 30 Mos qesh, ma merr lojën. Sa me nivel 30 apo më shaj mua, i kam lënë për 10 minuta kazino, 8 milion dollar. Po sajteni këtu që keni nivela, bëni si... 8.000. Par Ire pona ai të muti. duen. Ore ti ore, ma merr lojën të, të thash se të bëra gropën. Është O pipi, lojë e rëndësishme o për mua. pipi, o shej baba. Në kje questo mi Lazim. conosce, mi dice Ba, jemi në Dani. vend të tetë, forca! Ma po te ne frega, Hajde, te ej, kje duhet të Luiz. themi super fuqisha. Edhe moderatorër pallosh, Edhe jo veç njëri të gjithë futuni na pak në lojë, please. të tërë bashkë. Hajde të kemi Ej, nga edhe ju të tresh. mirë, të futuni të gjithë bashkë.